Në emër të familjes Thaçi, në emër të babit, ju falënderoj për kujdesin dhe mbështetjen. Ju jemi mirënjohës të gjithëve. Gjyshi asnjëherë nuk është dorëzuar përballë sëmundjeve. Shpresa për ta ritakuar babin dhe bashkëluftëtarët e tij në Hagë ishte më e madhe sesa dhimbja e sëmundjeve. Besimi në pafajësinë e tyre ishte më i hekurt sesa aktakuza e padrejtë. Në muajt e fundit, çdo orë, çdo minutë priste që babi t'ia hapte derën e spitalit. Nuk u dorëzua dhe u rikthy në jetë disa herë. 3 orë bashkëbisedim atë ditë iu bënë 3 orët më të rëndësishme të jetës së tij. Një bisedë babë e bir. Që të dy e kërkonin lirinë, çlirimin. Dhe vdekjen e shpejtë të gjyshit e pash në fytyrën e babit kur doli nga spitali. Gjyshi i mbijetoi të gjithë vuajtjeve, dhimbjeve nëpër të cilat kaluam si popull. Por, këto 4 vite nuk i mbijetoi vuajtjeve dhe dhimbjes nga padrejtësia. Një sëmundje e pashërueshme për njerëz të fortë, krenar dhe me dinjitet. Dhe si që thoshte shpesh gjyshi, me vdek pa u korit. Gjysh, as sot nuk jemi korit. Fatkeqësisht, babi nuk e lejuan të jap lamtumirën e fundit bashkë me ne sot. Nuk e lejuan t'ia gjuaj një grusht të dheut të Drenicës mbi varr. Por, në vend të babit, sot ka ardhur Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Lugina. I madh dhe i përjetshëm do të jetë kujtimi ynë për ty, gjysh. Miq e familjar të pranishëm. Për ne, gjyshi ishte kështjellë e pathyeshme e urtësisë dhe e dashurisë. Ai na mësoi se bashkimi është çelësi i çdo fitoreje. Dhe personifikimi i këtij bashkimi janë krerët e UÇK-s në Hagë. Le ta ndjekim shembullin e tyre për të bashkuar sërish për fitoren e radhës mbi padrejtësinë. Ju falenderoj të gjithëve që keni mbështetur familjen tonë, familjen e Axhit Kadri, të Bacit Jakup, të Axhit Rexh dhe familjet e gjithë atyre që po mbahen në Hagë. Faleminderit për respektin dhe ngushëllimet tuaja. Lamtumirë, gjysh, prehu në paqe.